من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. تجيث فلندريمت أذريمت لفدريمت ينبر الله كريوس أبسلوت. الله فلندريم بريتين ديم ذا فالك الكويم. صلوات السلامت دواتونا بشندتية تونا متنغروتا jash prehi mi adresoj Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë ata të cilët e pasuan, po e pasojnë dhe që do ta pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar teleshikues vëllezër dhe motra, kudo që na ndiqni nëpërmjet televizion Besa, ju përshëndes me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira, rahmeti i Allahut qof mbi ju dhe familjarët e juaj. Jemi në emisionin Islami dhe Jeta. Emision ky që organizohet nga ana e Këshillit Bashkisë Islame. Të nderuar teleshikues, Allahu i madhruar në librin e tij Kur'anin Kerim, po ashtu edhe thënjet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe shumë dietar të cilët kanë shënuar libra dhe kanë dhënë mendimet e tyre, gjë më kryesore dhe që japin më tepër rëndësi është një kategori, është kategoria e të rinjeve. Pra, kanë thënë dietar se nëse dëshironi me pa një popull se a është duke avancuar, a është duke njësë përpara dhe ai popullat dëshëron me po që është duke lulëzuar, atër kanë thënë shikoj një rinin. Nëse rinia e ati poplit është duke u shkullur, është që ja ka frikën e Zotit, apo ajo rini është në rrugën e duhur si që kërkon Kur'ani dhe pejgamberi alayhis salam, atër ai popull ka me njësë përpara. Për në anën tjetër edhe një rini e cila është nuk ja ka frikën Zotit, apo është larg rrugës së Zotit, nuk është e shkolluar, nuk ka prestigj, atëherë edhe ai populli nuk do të ketë sukses. Prandaj sonte për të folur një temë shumë të rëndësishme. Temë kjo që quhet rinia dhe sfidat e në kohën bashkore. Pra, për të folur për këtë temë, atë bashkëpiseduar për temë kemi ftuar hoxhën e nderuar Lutfi Efendi Ballëk, imam në xhamin Seydi Bek. Hoxhë Efendi, mirë se erdhe në programin tonë, në misionin tonë. Mirë gjej. Me shpresë të këtë madhe Allah Gjellë Gjellë Ruqet kalen qastet bukre dhe të mira. Duke marë parasyse, do të flasim për një temë shumë të rëndësishme që në intereson gjithëve në neve musliman dhe për të pasur sukses në gjdo sferë të jetës si krijesë të Zotit, pra si njeri, atë e du të mendojmë mirë për çështën e rinisë. Si fillim, Hoxha Efendi, si e shihni gjendjen aktuale në përgjithësi të muslimanëve? Për para se më futë edhe në temën e të rinjëve. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi Rabbil Alemin. As-salatu as-salamu ala Rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecma'in. Falemderimi dhe lavdërimi takon vetëm Allahu Gjalla Shanu. Ati jemi mirënjohës, prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Tek ai kërkojmë strehim nga vesë dhe nga veprat tona të këqija, atë që Allahu Gjalla Shanu zënë më rukë të drejt, askush nuk mund të ashpjerë në humbje, dhe sa që Allahu Gjalla Shanu hu ele në humbje të humbur, askush nuk mund të alëzënë në rukë të drejt, për posë madhënisë dhe madhështisë Allahu Gjalla Shanu. Unë sëpari ju falemderoj për ftesën, ju përgëzoj për punën që jeni duke bërë, për mosh një knatësie veçantë kur shohë se punët shkojnë mirë, dhe punët vazhdojnë në kontinuitet. Ky program ka filluar tash sa vite. Kuptohet ju e dëshiroj punë të mbarë dhe sukses, sepse njerëzit ndryshojnë, por misioni shkon në kontinuitet edhe vazhdon, që nën kupton që ajo çka është e nevojshme dhe ajo çka është e duhur është që ky ekran të shërbejë xhamatit ton, besimtarëve ton, të cilët me padurim presin ta përcjellin në emision, sepse laramania e lajmeve dhe gjërave që servohen në përmes televizorit janë të nduar nduarshme, po kjo është pak më e mirë, sepse biseda jonë edhe komunikimi jonë është më tepër shpirtëror, më tepër edukues, që Allahu Gjellëshanu në dhe është mundësin që se cili individ, se cili besimtar të përfitoj nga ligjeratat, nga bisedat e juaja që do të zhvillohen në këtë studio. Për atë arsye ju falenderoj shumë. Sa i përket temës që do të flasim sonte, është temë e cila me vërtet neve na breng. Sepse jemi një shtet i ri, kemi një rini shumë të madhe, një potencial i cili nga të gjithë shqohet me një afsh se ne elhamdulillah popullsinë e kemi të re. Stabiliteti
repozicioni ku jemi dhe si jemi është i dukshëm. Nuk ka nevojë kallavuz të na tregoj dikush. Por rrethanat janë të tilla që dëshira jon është rinia jon ta ketë një edukat, një emancipim, një edukat tradicionale nga prindërit ton, nga gjyshrit ton, të cilët ishin të edukuar brez pas brezi në formën se si ata edukoheshin dhe kishin një respekt të ndërsjellët. Kjo neve në lidh me temë se Allahu Gjellëshanu në Kur'an në surën Ar-Ra'd ajeti 11 thot: Estaizu billah bismillah inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Që në thot Allahu nuk e ndryshon gjendjen e një popullit derisa ai popull ta ndryshoj vetveten e vet. Shumë është mënësi të nënvizohet se Allahu Gjellëshanu këtu po e përmend inna Allah la yughayyiru ma biqawmin. Atë ka fjalën për popull që nuk kupton popujt. Cili popull e merr veten me të mirë ka e mira, Allah do t'i hap mirësinë. Cili popull e merr të mrapshtën, të keqen, të devijuar, do t'i bie prestigji atë që e ka. Vërtet nuk duhet të harojmë, ne jemi musliman. Shembulli më i mirë për neve është shembulli i pejgamberit alayhis salam. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam erdhi në një popull në një midis ku ishte ignoranca në kulm, ku njerëzit ishin qysh ishin në formën se mëshira nuk ekzistonte, drejtësia nuk ekzistonte, i forti ishte shtypte të doptit, vajza e lindur në familje nuk konsiderohej njeri, po vritej e kështu me radhë, kështu me radhë. Për një periudhë shumë të shkurtë pejgamberi alayhis salam e ngriti atë popull me Kur'an nga një pozitë që ishin qobanj apo rrotar të deveve dhe deleve, i bëri që të udhëheqin popuj dhe shtete me shekuj. Islami ishte ai i cili erdhi në Spanjë, Andaluzi, dhe i tregoi Evropës kulturë dhe civilizim. Këtë pranon edhe Evropa. Për atë arsye, në segmente të ndryshme, për të bërë hajër dobi i shoqërisë, duhet të kontribuojmë të gjithë, secili nga prizmi, nga pozicioni vet. Arsimtarët në arsim, institucionet ndryshme duhet koordinojnë, duhet bëhen emisionet ndryshme për stimulimin dhe zbutjen e njeriut apo edukimin e tij, më mirë themi. Në anën tjetër, hoxhallar të japin atë kontributin e vetë, gajretin e vetë, shtu që gjithë të bëhet një halk e bukur që t'i shërbim këti vendit, sepse kjo është toka jonë. Ne dhe të flasim për rinin, sepse të gjitha poret e jetës, rinia është motori më i fuqishëm i zhvidhimeve, proceseve të ndryshme. Sot, kado që shkojmë në për Kosovë, vorezat e dëshmorëve, shahidëve tokës, kësaj toke, do të shihni datat e lindjes dhe shihni se procesin e kësaj toke e kanë quë për para gjithmonë të rritë në periudat ndryshme të historisë për cilët edhe do të ndalim edhe të lasim. Për atë arsye, duhet të bashkojmë forcat dhe të japim kahje të bukur asaj shtrese më të mirë të shoqërisë e cila është rinia. Hoxha Efendi, dhe thëtë, ajo se që farë thëtë tu, gjithë po bazot në atë ajetin koranor që e përmenet edhe maherët, pra duku bashkëpunu me gjitha institucionet tjera, elementet tjera, se për me ndryshue gjendje për në të mirë, atër du vynë të bashkëpunimi, dhe kur bëhet bashkëpunimi, atër linde dhe ajo gjëja që ne e kërkojmë dhe Allah që e kërkojmë, pra ndryshon për të mirë dhe Allah do të në ndryshoj edhe njëve. Kur jemi tek kategoria e rinis, Hoxha Efendi, ka thonë edhe pejgamberi alayhis salam, shfrytëzon në rinin për para se të vijë pleqëria. Në këtë rast, cilët janë kërkeset e të rinjeve tanë për gjithësi, nëse i marim i të shyrë, ma konkretisht të muslimane? Por shumë herë, unë i përqedhe programet ndryshme.
Edhe tash çështja është shumë e afërt për përcjelljen e programeve medias ose medias sociale apo rrjetet sociale ndryshme. Shohim se gjithkund preket vetëm problemi. Problem kjo, problem ajo, problem ajo. Çdo smundje ka një shërim, ka një ilaç. Ka zgjidhje. Ne duhet jo të prekim probleme, sepse problemet janë të dukshme dhe dihen. Se cili prind që ka evlad e din problemin me cilin ballafaqohet. Cilat janë? Mos flasim, mos respektimi i prindërve, dalja kote, vonat, orëve të vona, koha kalon bosh, e kështu me radhë, e kështu me radhë. Por të ndalemi në rinin e mirë thirrë, cilat janë kërkesat e të rinjve. Se cili i ri, ka nevoj, ka dëshirë, ka vullnet të kryjë një shkollë të mire, të gjejë një punë të mire, të themeloj familje një bashkëshortet të mire, një vetur të mire edhe një ambient të shtëpis, një shtëpi të mire. Gjitha këto janë kërkesat të cilet janë normale për një tri. Për të ardhë deri te këto, duhet një mund një angazhim. Për atë arsye, këtyre kërkesave, kur i shtohet imani i fuqishëm i të riut, atëherë do t'ja ndijë lezetin këtyre kërkesave, sepse imani e mbron një individ, një të ri, nga dëmet që mund t'i sjell vetvetes dhe shoqërisë. Për atë arsye, ky dini Allahu xhallashanu është ngritur në supet e të rinjve, dhe rinia është një promotor i fuqishëm, sepse gjithmonë të rinjt kanë elan dhe kanë ambicie. Rinia dinit Allahu xhallashanu ka vendin e posaçëm në fe. Sepse mund të themi moshë e rinisë është periudha e fuqishme, e cila gjendet ndërmjet dy periudhave, të fëmirisë dhe të pleqërisë. Nëse pyesim cilët janë këto periudha, domethënë ajo e mesit, sepse secili njeri ka qef ta përkujtoj rinin e vet më të mirë. Ose pak më alegorik tjem, ti shiqej fotot e rinis, kur isha dikur i ri. Për atë arsye, ajo fuqia, e cila është pa diskutueshme, është sikur, mesi është gjithmonë i fortë, sikur diellin kur rrezit dhe kur është në pjedestalin më të ngritur të shëndit dhe njës dritë. Pra, për atë arsye, pejgamberi alajhissalam në paralajmëron në hadithin e tij, se kjo rini duhet të ketë një pozicion të respektit të ndërsjet. Dhe thot, kush nuk respekton, kush nuk ka respekt ndaj pleqve, dhe nuk ka mëshirë ndaj të rive, a i thot pejgamberi alajhissalam nuk i takon imetit tonë. Për atë arsye, rinia si pjesë mesatare e jetës, është në shenjë të jetës të plot energjisë. Kjo energji pozitive dhe vullneti i saj duhet t'i shërbej të mirës së përgjithshme. Ndash pozicionin individual, personal, ndash pozicionin familjar, ndash pozicionin shoqëror, sepse të ndalemi të rinia sot të jetë shembull për të mirë. Por për të bërë shembull, ato duhet jenë në nivelin e duhur të edukimit, të arsimimit, të shkollimit, që me vërtet në një farë minuj, në një farë forme, do njëherë po i mungon ajo që ka duhet ketë kjo rini. Ta shumica e shikuesve po kuptojnë që ka duhet me thonë. Niveli asaj që ka duhet të ofrohet të rihut për përmbledhjen e ti, për formësimin e ti, sepse gjithmonë në edukim dhe arsimim kemi dy terme, edukimi dhe arsimimi. Në qofë se këtu dyjet paralel nuk shkojnë, edhe të arsimohet i riu në bankat e shkollës, po edhe të edukohet. Kuptohet që edukata fillon nga familja, se cilin njëri e ka emanet e vladin e vetë, që mos tim të ato obligimet e prindërve ndaj fëmijëve, por obligime kemi ne të edukojmë fëmijën tonë. Por rrethanat, rrymat të ndryshme, do njëherë po e bën të riun ton, e vladin ton, në atë pozit që ne nuk dëshërëm të jetë aj ashtu si ashtë, por dëshërëm të jetë pak më ndryshme. Për atë arsye, për më ardhë
deri te ajo e dëshirueshme, çka është nga ana jonë, ne çka dëshirojmë, duhet të kontribuojmë. Së pari në familje, mandej në arsim dhe mandej në shoqëri. Por problemet janë shumëta. Vallajve, problemi më i madh që mund të dëgjoni sot tek rinia, sot po kryen shkollë, po edukohet, po arsimohet, po shkollohet, fakultet, master kështu me radhë, fundja çka? Kamarier në një lokal. Kjo është mirim, kjo është gjuna. Por realiteti është i tillë. Për atë arsye ne themi, kërkesat janë të shumta të rinjve. Po kur t'ja shtojmë imanin e fes, kur t'ja shtojmë policin mranda, frenusin nga çdo gjë e keqe, atëre ai i ri do të ndi lezetin e rinis ti, sepse do tjetë shembulli më i mirë në mesin e shokve. Keni fjallën besimin, besimin dhe... Kuptohet, imani, besimin. Largë nga duhani, largë nga alkoholi, largë nga prostitucioni, largë nga të dëkurit negative, që sot njërisht po i kemi në mesin ton, në mesin ton, në tek rinja jo. Hoxha Efendi, kur jemi tek rinia, atër ka luajtur një rol të rëndësishëm në periudhët e ndryshme historike. Na fletni për rolin e rinis në periudhët të ndryshme që ka kaluë, pra në kohën e më pashëm, duke fillu që nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në kohën e sotit. Shqoni, periudhët e ndryshme të historisë të i fillua nga toka jon, nga Kosova jon, jemi dëshmitarë se të rinjit kanë qenë bartës të proceseve ndryshme. Edhe sot e kësaj dite, ajo vazhdon tjetë edukshme, evidente. Për atë arsye, një gjenerat e cila edukohet, arsimohet, e ngrit vetë vetën, ajo gjenerat dhe tjetë e dobishme për gjeneratat që vinë edhe pas. Popujt jenë ngritur me kultur, me emancipim, me dije e kështu me radhë. Për atë arsye duhet të jemi shumë syqel në edukimin e brezave, sepse periudhat e lëvizjeve të ndryshme kombëtare, fetare kanë progresin e vetë, sepse janë të dobishme për pozitin e vendeve tyre. Kjo më afton të tregojmë faktin se rinia është e njohur për shpirtin e saj guzimtar. Pra, pa e pas atë pozitën e djallëzuar, pra aftësinë e energjinë e saj, ata me të drejtë janë kualifikuar si pjesa më e gjallë e kombit dhe bashkë me inteligjencën përbëjnë strukturën trupin dhe trut e një shoqërisë, rinia. Këta faktori bëjnë ata edhe më shumë përgjegjës për të shtyrë proceset përpara, po flasim për historinë. Qysh prej historisë pejgamberit alayhissalam, që e thashë edhe më përpara, kemi rastin e shumë të rinjve të cilët bën histori gjatë kohës pejgamberit alayhissalam. Kemi Hazreti Aliun radiallahu anhu, i cili moshën e re e pranon islamin. Kemi rastin e Hazreti Aliut kur pejgamberi alayhissalam largohet nga Medinia, nga Mekja për Medine, dhe në shtratin e vet e le Hazreti Aliun, i cili kishte për obligim të shpërndante emanetet e njerëzve cilët kishin lanë aty. Do njerë shofim edhe të rinjë tjerë musliman cilët, për shembull në kohën e pejgamberit a.s. kemi shembullin e Saad bin Waqqasit, i cili e pranon islamin si i ri. Nëna e vetë thot, unë do të bëj grevë, që shumë aktuale kjo grevë këtë ditë, thot do të ri unë të pa hangër papi, vetëm se ti të largohësh nga kjo fe e cile e ke pranuar. Vazhdojnë ditë të tëra që nëna e Saad bin Waqqasit pozicionohet në këtë pozit, të uris që djali të hek dorë nga islami. Kjo thot, nënë thot, unë nuk do të heki dorë, po si kur ti kishe një mi shpirta. Edhe kër e shenë nëna bindjen, këmguljen, këmguljen
vullnetin, dëshirën, atëherë e pranon dhe ajo bëhet bashkë me këtë. Orë pasurë, dhe të shkova tek ajo, duke e pyetur, nëse dhe më thonë dënë me hangë diçka po jo, ajo largohet nga ajo, pandej sa din dhe kasë, dhe të ojnë në ime, për kundër dashurisimet fort për ju, dashuria ime për Allahun dhe të dërguar e ti, është vërtet më e madhe, më e fort. Për Allahun, edhe nëse keni 1000 shpirtë, dhe të unë nuk heqin dorë nga kjo. Kur e pa, dhe të nana, se ishte i vendosur, atëherë pranon dhe nana kalon në Islam. Kjo kujt i referohet, sepse po flasim na rinin. Rinia është shtylla, është mesi. Të rinjët kanë edhe ti, edhe unë, edhe shumë të tjerë. Në një anë kanë prindërit babë nënë, në një anë kanë vru dhe fmi. I riu duhet të ketë atë balansë, atë baraspesh, të jetë i mëshirëshëm, të jetë i respektueshëm, ndaj nanas dhe babës, ata e rritën, dhe të jetë i respektueshëm, edhe të jetë i angazhum për grun dhe fëmijët e ti. Për atë arsye, kjo thot, ne njerin e kemi urdruar për sjedhjet e mira, Allahu Gjeleshanu. Për sjedhjet e mira ndaj prindrët vetë, sepse nëna e vetë atë e bati me mund, pas mundi dhe pas dy viteve e ndau nga gjiu, të jesh mirë njohës ndaj mjetët dhe ndaj dy prindrëve. Pse vetëm të unë është këthimi juaj në porosit Allah. Në honën tjetën surën Lukman, edhe nëse ata dy të tentojnë për babe në honë, me të përshkua, dhe më thënë, për të përshkua është mua shok, të më thënë bëshirk, babe në honë amështi, për çka ti nuk ke kur farë fakti, atëherë mos i respekto ato thë, onë që se qështja jetës e kësaj bote të kesh mirë kuptim thët, ndaj tyre, e ti ndi që rrugën e ati që është i këthyër ka unë, thët Allahu, unë, me ndekëthimi juaj, është të unë, e unë do t'i njohë, ju do t'i njohëtoj, për atë që keni punuar në këtë botë. Kjo është përësia Allahu Gjeleshan. Më ndaj kemi gjatë historisë, për shembul, të Zejd bin Thabit. Zejd bin Thabit ka arë të pejgamberi a.s. që është 11 vjeqarë. 10 vjetë ka jetu me pejgamberi a.s. Ishte shumë i zgjutë, shumë i prejtë. Kër është të bu Kurani, gjatë kohës Ebu Bekrit me Osmanin r.a. Omerin r.a. e kanë të buar dhe thënë, të gjejmë një hafës, sepse luftat të ndodhin, hafëzët po vdesin, thëtë të bëjmë një komision dhe kush dhe tjetë kryesusi komisionit për renditjën e Kur'anit. Ebu Bekri shkon të Zejd bin Thabit, thëtë e ati kalo në kryet e këti komisioni. Përgjegje e këti triut është unë jemi rritët, ju jeni më të më shumë, ju keni qenë më tepër me pejgamberin sa. Thëtë Ebu Bekri nuk gjetë njëri më të mirë se ty. Ti dhe të kalon në këtë pozicion të renditjes Kur'anit. Dhe merë këtë obligim i riu në moshën 21 veqare. I njëti Zejd bin Thabit, kër ishte mëjri, pejgamberi Islam dëshiron të që këtë parasysh sepse jetonin me jehudit, me hebrejt, dhe dëshironin të dinin gjuhën imranishtën, dhe më thonë hebrejishtën. Atëherë, Zejd bin Thabit i shkon dhe për 17 ditë, plota, është shënume një histori, e mëson gjuhën, hebrejishte, dhe vjen të pejgamberi a.s. thot, unë jam i gatshëm të jem për kthyesi juaj. Vazhdojmë edhe me Erkamin, për shembull, ishte 19 vjeçar, i cili e priti pejgamberi a.s. në shtëpinë e vetë, dhe pejgamberi e selam dhejti 3 vjetë në shtëpinë e ti. Aty ishte dhe, aty vinte Gjebraili pejgamberi e selam. Shpallja. Shpallja e vinte. Shtu që shumë të rinjë kanë luajtur rol të madhë në historinë islame, tuk e filluar dhe kohët më të vona, për shumë të kemi Sultan Fatihun, i cili e shiroj Istanbulin në moshën 20 vjeqare.
Kështu që historia tregon se rinia e ka luajtur rolin e vet dhe ne duhet kemi parasysh se rinin e kemi një fuqi e cila është potencial jashtëzakonisht i fuqishëm. Gjithmonë dëshira është që ne për shembull sot xhamia tona e kemi plot me tri. Elhamdulillah. Ditën e xhumës sot xhumë do njëherë kur pyetem si është gjendja e xhamatit në xhami, thëmë që elhamdulillah xhamatit tek ne në ditën e xhumë 70% e xhamatit është nga të rijit, përsa 30% është nga njerëzit pak në moshë. Për atë arsye, gjatë periudhave të historisë, shohim se asnjë shtet nuk është që nuk e ka një ministri të posaçme, e cila quhet dikon Ministria për Rinie, Kulturë dhe Sport e kështu me radhë. Çka nën kupton? Se cili shtet, se cili vend e ka për moto rinin e saj, sepse ajo është bartëse e sistemeve, e jetës, e zhvillimeve dhe gjithë shkaje për të ardhmen e saj. Sot, vendet të ndryshme të botës janë mahrum, janë të pak në rini. Të më thonë, nuk kanë potencial të rinis. Munges e ma. Munges të rinis. Bile, tash mund të flasim të pak më lirë. Njëherë ishim duke ndejtur me një njëri e cili ishte ardhë nga një shteti Evropës dhe duke ndejtur veç shikon rinin tonë në Kosovë edhe dikur thot po i lakmoj, thom çka është kjo që përna lakmon, thot shumë keni të ri në shtetin tim, thot kaq të ri nuk ka. Kjo nën kupton që çdo njëri kudo që është në përgjithsinë e vetë, në pozitën e vetë, ka do që gjindet, duhet të shërbej vendit, duhet të hap rrugë rinis, duhet të hap mundësi rinis, që rinia të tregoj vetën dhe të bartë të merë emanetin, ashtu që që kemi marë, ashtu du të marë në ta masnesh, dhe kjo dhe të vazhdoj e brez pas brezi, për një të mirë të përqëshme, edhe individuale, edhe familjare, pra të thomë edhe shëqërore. Pra, dhe thëtë, për me u zhvillu një shtetë, një vend, du të përmësu të rinje jonë, edhe vetë faktit flasin se roli rinis në periudët e ndryshme që ka qenë qysh nga pejgamberi selam, nëse i marëm sukseset e ty në atër, edhe rinja jonë du të i shikoj ata, duke u përmësuar dhe duke i marë si shemëllet dhe ata të bëhen si kur ta, se s'ta mungon asnive asgjë. Hoxhë efendit, duke marë parasysh rinin tonë, dhe të gjendin e tyre të sodit apo aktuale, cida është gjendje e ty në aktuale, cëtë janë problemet të ty, cëtë janë gjërat të cilët e mundoj rinin tonë, zhidhja tyre cilë do tishtë që tjetë një rinin ma shëndosh? Po, shiqoni, një do hullumtim që e bëjmë, problemet me cilët balafaqohet sot rinin janë evidente. Ne po flasim për një papunësit madhe, ne po flasim për një shkodhim një adekuat, ne po flasim për një mundësi që nuk kanë levizjet lire kështu më radhë. Aspekti jonë, apo obligimi jonë, është ta edukojmë rinin në aspekt shpirtëror. Ne kemi shembullin më të mirë të pejgamberit a.s.m. Ai në dha shembullin më të mirë edhe ne duhet të ndjekim atë shembull. Pra po i kthehemi temës tonë. Në qovë se një iri e ka frikë Allahun Gjellëshanu, e dënë pejgamberin a.s. dhe i thot vetë vetës unë një musliman, duhet jetoj në kurnizat e asaj islame. Atëherë pa dyshim se ai iri do të gjej knatësin e jetës e ti në këtë botë, do tjenë të knaqur me te prindë ti, do tjetë e knaqër shëqëria me te. Pra modeli jetës do tjetë ima... do tjetë ajë një shembul i mirë, sepse ne do të kemi shembul para veti. Kur rinia ka një shembul të mirë para veti, ka që kanë djekë mas të i qkohe. Ne për momentin do të temi dhe do të tafolim haptasi. Sot rinia jonë shembulin e merë nga televizioni. Sot fëmi tanë i njofin, i din, gjithë lojtarët e ekipeve ndryshme. Sot spotet e këngëve
që para disa dite ishte edhe shqetësim shtetëror në Kosovë ku një deputet I Prizrenit e ngriti këtë çështje se në videoklipet e muzikës ndryshme po reklamohet edhe droga që kisha me hi veçmas ftasim edhe për këtë dukurinë negative e cila po e shkatron rrimin tonë sepse na e dim shumë mirë elementet cilët janë shkatruese dhe degeneruese për rrimin në rënd parë vjen alkoholi mandej vjen gjerë narkotike komori prostitucioni narkomanie e kështu marrëstme nuk është që ne duhet ta fokusojmë thashë në fillim ne duhet ta njohim problemin ta diagnostifikojmë problemin dhe ta shërojmë problemin neve me këtë pet me këtë uniform që jemi në takon vetëm edukimi shpirtëror se element tjetër nuk kemi në dorën tonë e ne mund të japim rinis atë që është më mira çka është ajo frikë respekti ndaj Allahu Gjellëshanu mu këthy ka kibla me gjithë vetë vetën jo me kërku knatësi dikun tjetër po knatësin me kërku në kornizat e asaj që Allahu Gjellëshanu ka leju dhe mu largu nga jo qka Allahu Gjellëshanu ka ndalu me urdru të miren me ndalu të keqen kjo është ajo që ne mund t'japim nga prizmi jon nga pozicioni jon ndërsa institucionet tjera me mekanizmat e vet dhe ta shtrin dorën ta largojnë këtë rinin nga e keqe për atë arsye statistikat jon dhe njëherë shumë alarmante ne jemi 24 orë me gjemat gjithmonë bisedojmë kam shumë prinder të cilët ankohen për mos perspektimin nga evlat të tyre që është e dhimshme ose kam njerëz të cilët kanë qenë institucion ndryshme thotë kështu dikur kur është paraqit një sasi e vogël e drogës të qytetit ton janë alarmu gjitha elementet gjitha strukturat e qytetit dhe sot alarmohen por duhet jenë më konkret edhe më të ashpër në largimin e dukurinjeve negative sepse kush nuk don të nashe mirë kuptohet armiku I këti I vendit nuk don të ashe mirë rinin ton e ne mos t'japim hapsirë armiqve tan por të ngrisim shoqërin ton të ngrisim duke mbrojtur nga e keqa duke I dhën hapsir për të mirë sepse shiqoni për gjefëni me se cilin tri kur të kosh sot në mendjen e ti është mundësia e ikjes nga kjo vend pse e vlad ton të largohen nga shtëpit tona nga familjarët e tyre a kom rrit unë e vladin tim të më shkoj dikun përëndim jo kam dëshirë që tjetë me mu tjetoj me mu e ne jemi ata ne duhet jemi ata institucionet qëtërore duhet jemi ata që t'japin hapsir mundësi kësaj generatet të re kësaj këti thesari kësaj fabrike pa hoxhak ne kemi shumë fabrikat e dëmtumës Prizren fabrikat dërtohen shumë let kur kemi potencial kur kemi kush do të punoj kur do të kemi kush do të fitoj kush do të angrite qëshin në të mirë o gjefendi pia from edhe fund të emisionin po nuk do të akshem përfëndu këtë emision pa dhona dhe porosin e fundit për këtë rinit të dashër rinit të qmuar që I kemi rinit cilët me të vërtit vetëm se inovitet një kontribut, një angazhim gjitha institucionet që me përkra këtë rinjën ton se jam I vedishëm dhe shumë mirë mëjë me thonë këto do t'ja arrinë edhe rinjëja jonë që t'hecim për para mungesa është vetëm se kemi një përkraje të madhe nisha allë ato në shpresim që ta kemi që do t'ishe porosia ju e si imam para se shkojnë porosin e fundit në përbjudhin e programit une nëzora edhe statistikat që edhe shikus t'i përqedhin që me dërtet ka dasht Allahu Gjellëshanu që t'kemi një rinit shëndosh në këtë vendin ton
edhe që numri I tyre nga Ministria e Arsimit, të më thonë, tregohet se numri I nxënësve në arsimin fillor dhe të mesëm të ultë janë mbi 248.044 nxënës. Ndërsa numri I nxënësve në arsimin e mesëm dhe të lartë është 91.345. Numri I përgjithshëm I nxënësve në arsimin special është 350 me nevoja të veçanta. Numri I përgjithshëm I studentëve në arsimin universitar është 110.137. Që nën kupton, problemi më I madh I shoqërisë tonë në ballafaqimin me substancat narkotike tek të rinjtë është nën moshën 16 vjeçare. Kjo është shumë shqetësuese, shumë alarmante. Kjo duhet na prek secilin ta qesin dorën zemër. Askush nga ne nuk dëshiron që evladi ti të jetë në atë pozicion ku është. Për atë arsye, duhet të japim dorë për dorë. Duhet ta shtrëngojmë dorën një tjetrit. Duhet bëhemi bashk që këtë rini, këtë nuk di si ta shpreh. Pasurinë më të madhe. Një vlerë shumë të madhe. Vetë Kurani që unë pasurinë. Do më thonë, një çmim shumë të madhe. Një amanet të Allahu Gjellëshanu ta pështojmë. Nuk është evidente narkomania në shkollat e larta, dhe më thonë fakultetit në universitet, sa është e dukshme narkomania në shkollat e mesme të poshtë. E fillore. Për atë arsye, kjo kërkon një urgjensë të madhe. Dhe porosia çka kishim më qenë? Porosia kryesore e të gjithëve neve imamëve është fjala e Allahut dhe fjala e pejgamberit alayhis salam. Tek fjala e Allahut xhallahu xhanu kemi shembullin më të mirë të Ibrahim alayhis salam me Ismailin alayhis salam. Të cilin I cili I tha babës vet, thot un jam teslim, dorëzohem dhe unë jam prej durimtarve. Edhe atë që Ibrahim a.s. e murë për emtim për Allahot, edhe e realizaj. Ta është mësin detale se do të në mërko. Pra të jafromi Allahu Gjellëshanu. Të marim shembul jetën e pejgamberit a.s. dhe të sahabë. Të ndim islamin, fejën tonë, se ne jemi muslimani, të akojmë islamit. Mos të shqeqem islamin për larkë, a është fejë mirë, fejë pasë. Fejë mirë dhe pastët dhe tjetë në trupin tonë dhe në shpirtin tonë. Të ndim një herë për gjithmonë të hapim një fetë të re, të kthehemi ka kibla, të bim në seqë dhe namaz, të largohemi nga vese të këqia, të respektojmë prindërit tanë sepse gjenneti është në këmë të namaz, të respektojmë babë e nanë sepse janë shembulli më I mirë për neve, për jetën tonë. Janë ata cilët ishin sebeb që ne jemi sot. Janë ata cilët në rritën. Në anën tjetër, moshe e midisit, që e thamë edhe në fillim, është një baraspesh, që t'jemi edhe në anën e djathtë, edhe në anën e majtë. Edhe me prindrit, edhe me familjen tonë, ta kemi një baraspesh. Ta mbaj mirë këtë baraspesh, sepse frikë, respekt ndaj Allahu Gjellëshanu, është elementi kryesor. Duke punuar gjithmonë të ndalëm të keqen, të urdhëm të miren. Cilët e mëqijat? Më shpesh këtë më gjematit. Kam dëshirë të ju shohë në gjami. Por, njëherë për gjithmon, njëherë për gjithmon, njëri u duhet bëj të u bëj nasuha. Një pendim të rëndësishëm. Një pendim të përhershëm. Të u bu ilë Allahi të u bëtë nësua. Pendohin sinqerisht të ka Allahu Gjellëshanu. Me një të u bëtë veçantë, që nuk ka të thimë rapa ma. Ajo është të largohemi nga alkoholi, të largohemi nga dukurit negative tjera, që asë goja së më mërë të I përsëris. Dhe që I tim? Pra, me mira, dhe më thonë, me mirësi, ne krijojmë mirësi. Pra të arsye, më mirë është që farzët më stilen, të kemi kujdes dhe namazit, dhe e gjërimit. Sepse
urdrat e Allahu Gjellëshanu nuk janë shumë, nuk kërkohet shumë prej neve. Ki kujdes namazin, ke kujdes agjerimin, nëse ti pët mundësia si i rrit, japi zeqat, jep zeqatin, nëse ki mundësi me shkun qabe, shkun qabe. Këto janë, nuk ka shumë faze, nuk ka shumë vështërsi, sepse dyrët e xhenetit në këtë formë hapen. Nuk ka nevojë se cili për njërë tjetë hoxha apo hafaz. Mjafton që të bëjmë disa punë të mira dhe të jemi të kujdesshëm, të kryjmë obligimet tona, të kthehemi kibles dhe të jemi të drejtë me Allahun Gjellëshanu. Kur jemi në dispozicion të drejtë me Allahun Gjellëshanu, atëherë pa dyshim se çdo e mirë do të jetë në trupin ton, do të jetë në shtëpin ton, do të jetë në mesin ton. Ne kemi nevoj të afrojmë rinin, sepse më herët e thatë që është fillim rinia. Që në mësëm të i kam beresa? Shvizoni rinin para pleçnis, shëndetin para se të smundeni, pasurin para se të varfroheni, kohën e lirë para se të jeni zonë dhe jetën para vdekjes. Por çka është më e kryesore porosia e pejgamberit alayhis salam? Pejgamberi sa në ditën e gjykimit, në ditën kur do të mirë në pyetje, nuk do të lëviz asnjë hap këmbë juaj derisa nuk do të mirë në pyetje për katër gjëra. Për jetën, si e keni kaluar, për pasurin, si e keni fituar, diturinë. Për diturinë, si e a keni punuar me dituri dhe kështu me radh rinin, pasurin, kohën e kështu me radh. Tash në dalemi pyetja e parë, si e keni kaluar jetën e juaj? Si e keni kaluar jetën e juaj është brenda kësaj edhe pjesë e rinis. Pra, do të miremi në pyetje për punën se si e kaluam këtë jetë, si e fitum këtë jetë, si e hargjum këtë jetë me kënd dhe apunum si mbas asaj qka kemi ditur apo qka kemi pas njëri. Për atë arsye është në cije madhe që të shqidhojmë këto tema apo këto bisedat që ishin me dhe, që do tjenë shumë të dobishme për shoqërinë tonë, për shikues tonë, sepse në përmes ekranit do njëherë për themi kështu, ne po jemi misafir në shtëpitë e besimtarve tonë, të cilët me nëzim po presin të kapin diçka nga jo porosi e njeriu i cili ashtë në reformën tonë, në petkun tonë, si hoqë, si imam, edhe qka është më vërënsi se cili ka dertin e vetë. Gjithmonë lutëmi, o Allah, shëroj të smurit tonë cilët në përqedhin. O Allah, largoj dertet, problemet, atë në halët e jetës, ata cilët në përcjedin. O Allah, lehtësoje se cilit njëri jetër e ti. O Allah, bërët e mundshme se cilit njëri ta gjej mirësin e kësaj dinjaje, ta ndih knatësin e kësaj dinjas, dhe me këtë knatësi inshallah Allah Gjellëshanu të na gradoj me gjennet. Amen. Sepse puna dhe misioni është gjithmon i shenjt në rrugën Allah Gjellëshanu, dhe gjithçka çka kërkon njeriu, Allahi do t'ja jep atij, por më rëndësi është që jemi në diagonale apo në afërsi apo në rrugë të drejtë, në rrugën cilën Allahu Gjellëshanu ka dëshirë të na shoh neve dhe në ato vende që ai ka dëshirë të na shoh, e mos të jemi në ato vende që Allahu Gjellëshanu nuk ka qejf më na pa. Përveç ne si Hoxha Allah japim mesazhet pra në hutbet tona, në përgjami tona, sikur që e përmend të dhe jemi të gatshëm që gjithmonë të jemi me musliman tonë, me vëllezërit tonë, me motrat tonë edhe në përmjet televizionit apo ekranit televizorit. Kështu që ne të falenderojmë Hoxha Efendi, Allahu që shpërbleft për gjithë ato që në servut neve dhe dëgjusve dhe shikusve që në kanë ndjekur, e lusë të madhin Zotë Gjellëshanu Hoxha që shpërblej juve, inshallah edhe takome edhe në misionit tjera. Unë ju falemdori për ftesën dhe kam kënaqësinë që edhe se jemi në fund të emisionit të përshëndes gjithë dëgjuesit, shikuesit, edhe mbrenda vendit, edhe jashtë vendit, kado që janë,
që e përcjellin televizionin Besa, ju e dëshiroj punë të mbarë, suksese gjithmonë, edhe gjithmonë nga kjo kursi tjetë një lidhje shpirtërore mes këtuhit dhe gjematit I cili në përcjellin mes ekranë. Të ndërruar teleshikues, vëllezër dhe ju motra që na ndiqet nëpërmjet televizionit, ju falenderojmë pikë së pari. Ishem me hoxhën e nderuar, njëherë me ish kryetarin e Këshillit Bashkisë Islame, pra Lutfi Efendi Ballukut, që e falenderojmë përzemërsisht deri në misione të tjera të ardhshme. Unë Shqipëron Sarmati, ju përshëndesim përshëndetin islame. Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Paqja rahmeti Zotit qof mbi ju dhe gjithë të dashur të juaj.